Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan ka surprizuar me deklaratën e tij lidhur me mundësinë e antarësimit të Finlandës dhe Suedis në NATO. Ai ka deklaruar se do vendos veton. Presidenti turk nuk e sheh aplikimin e Finlandës dhe Suedis në NATO si një mendësi pozitive. Ne nuk e shohim pozitivisht antarësimin e tyre në NATO, tha ai. Gjatë një prononcimi për media turke, ai deklaroi se vendet skandinave janë bërë një stres sigurt për terrorizmin. Suedia është bërë një shtëpi për PKK-n dhe grupet e tjera terroriste. Ata madje janë anëtar të parlamentit në disa vende, shtoi ai. Matej Erdogan tha, ka për krahas të terrorizmit në parlament. Ne nuk mund të jemi pozitiv ndaj kësaj. Në korrik 2020 Turqia kritikoi një video takim midis ministrit të jashtëm të Suedisë dhe anëtarëve të grupit terrorist YPG PKK Dega Siriane e PKK-s. Ministria e Jashtme turke tha se incidenti ngre pikpyetje serioze në lidhje me qasjen e Suedisë për të luftuar terrorizmin si çështje prioritare. Media turke raportojnë se sipas rregullave të NATO-s çdo vendim për zgjerimin duhet merret me marrëveshje unanime, duke i dhënë në mënyrë efektive Turqisë fuqinë për të vënë veto ndaj çdo anëtari të ri. Dje presidenti finlandez Sauli Niinisto dhe kryeministria Sanna Marin shpallën dëshirën për antarësimin e vendit në NATO. Helsinki duhet urgjentisht të aplikojë për antarësim në NATO, thanë në një notë përbashkët dy përfaqësuesit institucional, një vendim që shënon një ndryshim rrënjësor për vendin i cili ka qenë gjithmonë neutral. Pas këtij zhvillimi nga Finlanda, një deklaratë tjetër erdhi edhe nga Suedia. Ministria e Jashtme suedeze Ann Lind deklaroi se antarësimi në NATO do të kishte një efekt stabilizues dhe do të ndihmonte vendet përreth detit baltik. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.